Kommer jeg særligt ved at se kafeluer, pjesene på gamietet ved Tanake, hvem ga i pjesen mjetet, hvem ga Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor. Ne investim dikua for rreth 6 milion denar për rezervarin e par në vendbanimin Rashi. Këto dit duhet të vazhdojnë edhe nga finansimin nga Ministria e Transportit pjesa tjetër, që kap një vlerë afer 50 milion denar, që ky rezervar pritet jetë pika e parë e zgjidhjes problemit për më shumë vendbanime të territorit të komunës Saraj që kanë realisht probleme me ujin për pije. Problemi i ujit për pije ndahet në dy pjesë. Një, edhe nga përdorimi i tepërt, i panevojshëm dhe në mënyra të ndryshme që ka edhe banorë që edhe e kështë përdorim ujin për pije, por edhe nga zgjerimi i vendbanimeve, që realisht edhe pse ka sistem të isjelësit, ka mangësi uj të jotë mjaftushëm, apo edhe shtypje jotë mjaftushme, dhe kjo është si rezultat i zgjerimit të vendbanimeve që gravitojnë këtë pjesë. Gjithashtu, lejonit që informoj se Komuna e Sarajt ka ndërmarrë masa edhe më të tjeshme që këtë çështje të jetë zgjidhje afatgjate dhe ka hartuar projekt të cilin e kemi në fund që mund t'i japim edhe lejen ndërtimi, ku do të ndërtojmë rezervuar të ri në Kopanic, ndrimin e gypave konform zgjarrimit që ka ndodhur në vendbanimet Kopanic, Rashqe dhe Bojan, do të thënë prej në Rashqe dhe në Bojan do të bëhet edhe ndrimi i gypave, ku do të jenë për nevojat e kohës që tani më është, dhe ku përfundimisht me këta dy rezervuare dhe ndrimet e ekipave zgjidhet problemi edhe për këta tre fshatra, edhe për Llaskars, edhe për Bukovic, po gjithsesi që është shumë e rëndësishme dhe që është një lajm i mirë që në të ardhmen do mund në këtë rjetin kuadër të këtyre rezervuareve të, që do të ndërtohen, njëri që veç ka filluar në Rashqe, tjetri në Kopanic, do të mundet të lidhen dhe të furnizohen me ujë për pije edhe banorët e Qajlanës dhe Semenishtit nga ujësjellësi që menaxhon drejtoria ujësjellësi dhe kanalizimin kuadër qytetit Shkupit, gjithsesi që buron në Rashqe.